Pavarësisht masave shtrënguese pa një mbështetje financiare shtesë, Greqia do të ketë vështirësi në vitin 2014, kështu shprehet për Deutsche Welle ekspertët ekonomistë të cilët theksojnë se as parat shtesë nuk do ta zgjidhin problemin e vjetër. Ministri grek i financave Yannis Tournaras vlerëson se nevojat shtesë të vendit të tij kapin shumën prej 10 miliardë eurosh, por në të vërtetë nuk bëhet fjalë për një paketë tjetër ndihmash, por thjesht për ndihmë ekonomike, deklaroi kohët e fundit ministri për gazetën javore të Athinës Protothema. Deutsche Welle në artikullin e botuar thekson se në Greqi vazhdoi ende polemikat rreth shkaqeve dhe pasojave të politikës së reformave. Sipas gazetës prestigjioze, mira grek shprehen se projektet e reformave dështojnë si pasojë kufizimeve politike apo mungesës së vullnetit për modernizim në nivel lokal, ndërsa të tjerë besojnë se masat shtrënguese të urdhëruara nga kreditorët ndërkombëtar mbajnë vendin në një rreth vicios të borxhit, kursimit dhe recesionit dhe nuk ndihmojnë në zgjidhjen e problemit të borxheve. Në raportin e saj të fundit, trojka donatore sheh përparim në konsolidimin e financave publike greke. Arritja e të ashtu quajturit suficit primar në buxhetin e vitit 2014 është një parakusht i rëndësishëm për ndihma të mëtejshme. Deutsche Welle shkruan se Greqia do të ketë një shans të mirë për arritjen e këtij qëllimi, qëllim që arrihet me zbatimin e reformave.